Gurë të gjallë, të ndërtojmë një jetë themeluar mbi shkëmb, mbi gurin e qoshes, Jezus Krishtin. Mesazhi ndryshuese nga shërbesa e Pastor Shkëlqim Barakut. Urtësia e Perëndisë ndryshon nga urtësia e botës. Urtësia e Perëndisë na zbulon edhe në lidhje me veçantitë që ne kemi si njerëz. Ne jemi krijesa krejtësisht unike. Kur kemi urtësinë e Perëndisë, vëmë re gjërat pozitive tek tjetri, si krijesë krijuar nga vetë Perëndia. Pra po të kesh urtësinë e Perëndisë, ti ke zemërbutësinë, ti ke paqe, ti ke studim në sytë e atij tjetrit. Ti thua, ku është cilësia e mirë? Ky është krijuar në imazhin e Perëndisë. Çfarë ka një gjë të mirë? Ju juftoj të ndiqni pjesën e tretë të mesazhit, Urtësia e Perëndisë nga Pastor Shkëlqim Baraku. Na luam në një vend, në Athinë, më në shesh. Një nga sheshet kryesore, unë nuk e kam idenë se sa sheshe ka Athina, po në një nga sheshet kryesore, nuk e di se dikush për neshtë se çfarë do të blinte, dhe ndezëm sinjalet që tregon që kemi bllokuar rrugën, dhe ndaluam atje. Meqense pam përpara nesh, kish ndaluar dhe një makinë tjetër, kish mbaruar punën atë barangën e vogël, a kish bler rruja apo çfarë, edhe ikën. Po ja kur pan targën shqiptare, sa herë që shikonin targën shqiptare greket, menjëherë e kishin përgjigjen gati. Pip, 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 një autobus nga mbrapa. Unë isha mbrapa në makinë, s'pa ngisja vetë makinën atë kohë, dhe na e bente ne nga mbrapa. Ne s'kishim, o duhet të dilnja unë, po ku ta lini makinën, sepse ndoshta personi që kishte dalë, Kristi, ai nuk dinte ku të na gjente. Edhe prapë një ta gjë, prapë një ta gjë, mirë, doli e shoqja, hyri në krahun këtej, nxori makinën, e tha, ai Kristi, jemi pak më tutje. Edhe ikim. Thamë, mos është stacioni autobusit, fillon që këtu. Ne ishim përpara stacionit autobusit dhe nuk ishim në vendin e stacionit autobusit. Ikim ne dhe presim që autobusin mbrapa nesh të hynte edhe të hynte në krahun e tij. Nuk hyri në krahun e tij, po iku drejt. Dhe iku u largua fare nga i vend. Ne u maknitëm, të gjithë u revoltuam. Thamë, si ka mundësi? Kjo është një urrëtie, një racizëm për shqiptarët. Me qenë se më kese në rrugën, unë nuk do lëvisa më këtej. Pse? Sepse unë mund të ushtroj presion ndajteje. Sepse unë mund të lajmëroj policinë, ti mundet që je një njëri pa vizët, ti mbase je një njëri legal, ti je një refugjati pa mbrojtur, unë kam mbrojtje dhe unë do të aty që je i pa mbrojtur. Ku është urtësia e Perëndisë? Ku është urtësia e Perëndisë? Dhe takojmë pastorin që na kishte ftuar në Athinë dhe fjalët e tij. Ai na ka ftuar sepse ka 2-3 muaj që janë bërë shumë shqiptarë në kishën e tij dhe kërkon që të bëjë një takim të jetë më vete, vetëm për shqiptarët ditën e shtunë. Dhe ishin gati 70-80 veta. Dhe fjalët e tij ishin kështu, fjalët e para. Na lindi ky mendim sepse kemi shumë shqiptarë që na vinë. Janë të mrekullueshëm. Janë njerëz të përsosur. A i kishë gjetur gjithë fjallet më të mira, asë unë nuk i di t'i them këto fjallet më të mira për veten time. A i kishë gjetur fjallet më të mira për njerëzit shqiptarë që ishin atje. Dhe i pyeta çfarë ka ndodhur? Pse kjo urrëtie ndaj shqiptarëve? Na ka ndodhur këtu, na ka ndodhur atje. Kudo që vëmë, shikojmë targën e Shqipërisë, vetëm në një vend, vot njëri anglisht flasi thashun, anglika. Oh, ja anglesa, anglezët janë këtu. Ishte nuk merrte vesh nga targat i shikonte. Mirë, dhe shumë faleminderit, u gjenë një grek që aksidentalisht u bëjë mirë. Po a janë të tillë? E janë vetëm greket të tillë? Jo. Ata njohin shumë histori dhe ju mungon dituria e Perëndisë. Ne njohim shumë histori për greket dhe na mungon dituria e Perëndisë. Dhe arsyet janë sepse ne kemi vrarë, ata na kanë vrarë. Ata kanë vrarë më përpara, ne kemi më të freskëta. Pra, ne jemi të dy palët fajtorë. Greket kanë vrarë njësoj si shqiptarët, me të njëjtën dhunë, me të njëjtën pabesi, me çdo gjë njësoj identike. Por njeriu haron çdo gjë të tij dhe është zemërbut. Por nuk është zemërbut për tjetrin. Pra, nëse ti ke urtësinë e Perëndisë dhe kur ti flet me dikë, ti flet me atë. Nëse unë flas me dikë këtu, Flas me një person këtu, flas me atë person, nuk flas me korçën. Në qoftë se flas me një person, me një Amerikan, unë nuk flas me Amerikën, flas me këtë person. Dituria e Perëndisë do të tregojë çdo njerit prej nesh, do t'i tregojë se çdo njeri prej nesh është i veçantë, ka diçka që nuk e ka askush tjetër në këtë planet. Çdo njeri ka diçka që askush tjetër e papërsëritshme, është unikale, është vetëm te ky person. Dhe dituria e Perëndisë do të ta tregojë ty në këtë planet janë 6 miliardë banorë dhe miliardat të tjerë kanë vdekur dhe personit tënd, personalitetit tënd është i veçantë nga këta 6 miliardë janë gjallë dhe nga miliarda që vdekur dhe miliarda që janë lart në qiell dhe në ferë dhe kudo që janë, është i veçantë, është i vetëm, i papërsëritur. Nuk është se është përsëritur në një, por ka vdekur dhe tash ti ke këtë gjë të veçantë. Dhe këtë ti mund ta shikosh vetëm në syrin e Perëndisë. Ne mundet ajo psikologjia ndan vetëm disa tipa, disa karaktere, 5, 6, 7, ja të themi 12 kur bëm psikologji, por Perëndia ndan miliarda. Pra po të kesh urtësinë e Perëndisë, ti ke zemërbutësinë, ti ke paqe, ti ke studim në sytë e atij tjetrit. Ti thua, ku është cilësia e mirë? Ky është krijuar në imazhin e Perëndisë. Çfarë ka një gjë të mirë? Shoni zemërbutësia e unë luftoj shpeshherë me veten time, po them lavdi Zotit që luftoj, sepse do fitoj një ditë. Ky varg, tani kemi lyer, edhe kemi hequr. Po Jakobi 3:17 ka qenë në shtëpinë time në çdo dhomë nga 3-4 kopje, kudo. Sepse unë marr një çik zjarr kështu ndonjëherë. Pam. Edhe e vë përpara këtë që ta shikoj. Luftoj dhe kam ecur. Edhe do të fitoj. Jam i bindur, sepse po kam hyrë në këtë garë, për të fituar garën që të jem zemërbutë, që të jem pajtues, që të jem i urtë, që të jem i pastër, që të jem me frikë ndaj Zotit, që të mos jem hipokrit. Pra të kem këtë lloj urtësie, jam duke luftuar dhe unë e di që do të fitoj. Do të fitoj me Perëndin, sepse është dituria e Perëndisë. Nëse ti lufton, ti marrësh Perëndisë të gjë, Perëndia e ka bërë për ty. Perëndia e ka krijuar për ty. Perëndia e ka krijuar këtë natyrë, këtë urtësi, të Perëndisë është për ty, është dhënë për ne. Ne shpeshherë për shkak të kësaj urtësie jemi në konflikte, ndoshta edhe nuk flasim. Ndoshta edhe nuk flasim me njëri tjetrin, ë? Apo s'ka ndonjë të tillë. Ju ndodh kështu? Që ka gjëra që ti ke të drejtë dhe nuk i flet atij tjetrit. Ke të drejtë dhe nuk i flet atij tjetrit, sepse ti ke të drejtë. Dhe ti nuk mundet të mbjellësh paqen e Perëndisë tek ai tjetri. Sa herë na ndodhin gjëra të tilla? Si luftojmë ne me këto gjëra? A luftoni ju me këto gjëra? Apo mirja bera. Punë e madhe. Ja thash, mos më mbetesh e merak. Madje si thashe këtë tjetrën. Madje më ka mbetur merak që si thashe këtë. Po ti budallaq kishe, nuk t'u kujtua, po nuk i the që po ti kështu e ti kështu e ti ashtu. E të kujtojnë të tjerat i dhërim e dëshpërim për të dhënë të drejtë. Ti s'mbjell dot paqen. Nuk e mbjell dot paqen. Nuk mundet unë të dëgjoj, nëse ti do të më korrigjosh, edhe nëse unë kam gabim. Nëse ti vjen direkt dhe më korrigjon, unë që në fillim kam mbyllur dyert e zemrës time, kam vënë edhe dy çelsa të më dhejnë për ekurit, të t'ju si theshim ne më përpara dhe më thënë, kër flisë do një që flisë shumë, Liliana duhet kujtoj, very good, një qeles, të t'ju si theshim do një fëmije që flisë shumë. Dhe i vej një qeles, i vej dhe një shull, e gëshdon mirë dherën e zemrës tënde dhe je në regull. Asgjë nuk digjon, Ai që flet, flet kot, lodhet kot. Jezus Krishti ju shkruan 7 kishave në Azinë e vogël. Dhe e dini si fillon letrat e Jezus Krishtit, të marrim nga urtësia, pajtimi, butësia, durimi i Jezus Krishtit, mëshira e Jezus Krishtit. Ai shkruan 7 letra dhe në këto 7 letra vetëm në një letër ai flet vetëm fjalë të mira dhe nuk ka asnjë vërejtje për atë kishë. Por për 6 kishat e tjera ka vërejtje. Për 6 kishat e tjera Jezus Krishti ka një qortim për ta. Dhe shikoni në librin e zbulesës, le të shikojmë vetëm për të parë Ne kemi modelin. Ne nuk na është dhe një fjallë e tillë, për shembull, le të marrim nga urtësia e Perëndisë që është lart në qiell. Urtësia e Perëndisë është e mrekullueshme. Ne nuk bëjmë një honë në shkretë të tjerë. Ne kemi modelin, kemi Jezus Krishtin. Dhe ja le të shohim. Le të fillojmë me letrën e parë. Angjëlli të kishës në Efes shkruaj: "Këtë thot ai që mban të 7 yjet në të djathtën e tij dhe që ecën në mes të 7 shandanëve prejari." Me vëmendje tash, Jezusi po e shkruan një letër kritike për t'i korrigjuar këta njerëz. Se këtu fillon problemi që ne na mungon urtësia e Perëndisë. Se ne nuk dim ta qortojmë atë tjetrin. Ne grindemi kur e qortojmë atë tjetrin. Ne ziremi. Ti nuk i thua dot një fjalë, një fëmijë të dikujt tjetër ose prindit, shikoj se djalit tënd ose vajza jote kanë marrë një rrugë të gabuar, bëj kujdes sepse do të ketë pasoja të rënda. Ne kemi parë. Edhe të del mamaja, babaja ose mamaja zakonisht, më bëf kurban i çupës e djalit, e unë kam kshue, janë klorinje, janë këte, janë atë, e ti nuk flet. Pse? Sepse ti pari nuk e gjetur zemër butësinë për të folur, por direkt ke vajtur e thua, ti e ke vajzën tënde ose djalin tënd në rrugë të gabuar. Kurse Jezus Krishti nuk thot, ti je në rrugë të gabuar, por thot, unë i njoh veprat e tua. Unë njoh mundin tënd dhe durimin tënd, edhe se ti s'mundi durosh të këqitë. Ti i vure në provë ata që pretendojnë se janë apostujt dhe nuk janë, dhe i gjete gënjeshtar. Ti ke duruar, ke qëndrueshmëri dhe për hir të emrit tim je munduar pa u lodhur. Tashi fillon qortimi. Por kam diçka kundër teje, sepse dashurin tënde të parë e le. Dhe tashi fillon korrigjimi, inkurajimi. Kujto pra se nga keren, pendo dhe bej veprat e para, në mos po do të visë shpejti dhe do të luash andanin ten nga vendi nëse nuk pendohesh. Por ti ke këte që ju uren veprat e Nikolajitve që ju urej edhe unë. Pra, po lexojmë vetëm një letër. Kur të jeni në shtëpi, lexoni edhe një letër tjetër më poshtë. Lexoni edhe një letër tjetër dhe shikoni se Jezus Krishti gjen një herë në radhë parë gjërat e mira që ka kjo kishë, që ka ky pastor, që kanë këta antarë të kësaj kishe. Pasaj gjenë problemi, në serios problemi. Por për t'i thënë tjetrit se ke një problem me te, dhe se ai ka një problem me fëmijën e tij, ose me familjen e tij, me veten e tij, në situatat nga më të ndryshmet, nuk mund të vesh direkt dhe shiko, ti ke këtë problem. Kjo nuk është urtësia e Perëndisë, nuk është me durim, nuk është dashamirëse, nuk është me mëshirë. Se po ti ishte mëshirë plotë, do të kishe mëshirë, do theshe, ai që lëndohet e di se sa i rëndë është fjala. Ai që është lënduar, ai që është ofenduar, me atë që dikur mund ta kenë ngacmuar, dhe kur ai rritet, ai e di se sa i rëndë është. Ai ka vojtur në zemrën e tij, por ti nuk e vuan, se ti lëshon fjalën dhe ikën. Por fjala vret. Kurse me urtësinë e Perëndisë, absolutisht. Jezus Krishti fillon, unë njoh veprat e tua. Unë njoh durimin tënd. Unë njoh qëndrueshmërinë tënde. I njoh të gjitha këto. Unë të kam parë me vëmendje, unë nuk kam parë vetëm kur ke dalë atje dhe ke bërë këtë mëkat, dhe të kam parë të gjithë. Unë jam njeriu që të kam ndjekur në ditë të mira. Unë jam njeriu që jam gëzuar, prandaj mbaj mend gjërat e mira që ti ke. Ne kemi të vështirë të numërojmë një gjë të mirë, të themi emër mbi emër secili, dhe përballë njëri tjetrit, edhe thuaj, unë shikoj këtë gjë të mirë në ty. E kemi të vështirë. Po t'ju them unë, thoni se çfarë shikoni ndonjë gjë të metë në tjetri, me një herë, një thes me të meta. Unë njerë mund të shkruaj roman tashi. Por, Perëndia më ka dhënë urtësinë që të bëj dhe një novel për cilësitë e mira. Dhe të gris faqet e romanit. Jezus Krishti bën një vërejtje, dashurinë tënde të parë e ke lënë. Dëgjuat pjesën e tretë të mesazhit Urtësia e Perëndisë nga Pastor Shkëlqim Baraku. Për çdo pyetje mund të na shkruani në adresën tonë elektronike radioemanuel@gmail.com dhe për çdo gjë mund të vizitoni faqen tonë emanuelradio.net. Deri në programin tonë të ardhshëm, miru dëgjofshim.